Si pas jush deklarimi i të dërguarit të posaçëm Lajçak, siguris, a është diçka që ju bind, ju jep besim, mbështetje që kjo ide do të jetë në tavolinë? Mendoj që edhe zoti Lajçak edhe gjithë kanë kuptuar saktësisht cili është tani më pozicioni zyrtar i qeverisë, e kanë kuptuar saktësisht ku qëndrojmë ne, e kanë kuptuar saktësisht që kushtetuta e Republikës së Kosovës, akt gjykimi i gjykatës, i cili ka pas anuluar aso kohë delegacionin shtetëror dhe ligjin për dialogun, e ka saktësu çështjen se kush është autoriteti që mund të zhvilloj dialogun me Serbinë, dhe në anën tjetër, ne i kemi të qartë që idet të cilat prekin qof 1 cm katror nga Republika Kosovës janë të papranushme. Zgjedhjen e shohim në promovimin e lirive dhe drejtave të njerëzit, të cilat janë të bollshme në kushtetutën e Republikës Kosovës, në promovimin e vlerave evropiane, të cilat i ka kushtetuta jonë, janë të ngërthuara në kushtetutën tonë, por asnjëherë në skenar të tillë të çoroditur, të cilët prapë them mund të jenë vetëm pazar të momentit, mirë po asnjëherë diçka e cila do i flej shtratit të, dhe ta të themi edhe të kushtetues, po edhe shtratit të Republikës Kosovës drejt hapërimit të saj edhe në BE, edhe në struktura tjera euroatlantike.